Kryeministri turk Recep Tayyip Erdogan ka reaguar pas regjistrimit telefonik me djalin e tij Bilal Erdogan ditën e djeshme, në të cilën i kërkon të largojë nga banesa të gjitha paratë që gjendeshin në shtëpi. Erdogan refuzoi ashpër vërtetësinë e regjistrimit telefonik, duke e quajtur një fabrikim të turpshëm. Sipas tij, ky ishte një sulm kundër tij dhe Republikës së Turqisë. Regjistrimi, i cili nuk mund të verifikohet në mënyrë të pavarur, thuhet të jetë një prej katër bisedave që datohen më 17 dhjetor të vitit të kaluar, kohë kur djemtë e tre ministrave të qeverisë Erdogan dhe aleatë të tij biznesmen u arrestuan si pjesë e një hetimi kundër korrupsionit. Në telefonat mund të dëgjohet zëri një personi i cili sipas mediave vendase është kryeministri Erdogan, tekse kërkon djalit të tij të largojë menjëherë nga banesa rreth 1 milion euro, pasi fëmijët e tre ministrave u arrestuan nga policia. Qindra demonstrues u mblodhën ditën e martë në Stamboll, duke quajtur Erdogan një hajdut. Forcat e policisë u detyruan të përdorin gazin lotësjellës për të shpërndarë turmën.